Duqëm se mi a upa e cila me sa pashtu pak të një postim nga miqtë e mi në Instagram, nesër do të nxirrte një këngë të re, të shohim se çfarë ka përgatitur se mi a upa për publikun e saj, sepse tani më i ka ndërtuar, le të themi, fansat edhe për sa i përket muzikës që ajo publikon. Gjithsesi, ne nuk do të flasim në këto çaste për artistët, por do të flasim për një event të jashtëzakonshëm që shoqëron çdo fund vit. Flasim për vitin e ri, flasim për Krishtlindje. Do të jemi në një lidhje direkte me një prift, ai është atë Miron Çako. Mirëmëngjesi, kënaqësi të jemi së bashku. Mirëmëngjesi, kënaqësi dhe për mua. Faleminderit që e pranuat ftesën në një ditë e cila për shqiptarët së fundmi ka filluar të simbolizojë, po mendoj për gjithë shoqërinë shqiptare, ka filluar të simbolizojë edhe ditën kur vendoset pema e vitit të ri. Por çfarë na tregon feja, le të themi, e krishterë në lidhje me festat e fundvitit? Pra, ashtu si që thate dhe juve, sot, për ne të kishte ortodoks, data 6 dhjetor është një ditë e veçantë, sepse është një fest, ose një krem të i themi ne, që festojnë një nga shenjtorët më popullor, Shën Nikollën. Shën Nikolla është një shenjtor shumë popullor në gjithë botën, dhe me festën e Shën Nikollës fillon në hapet, ose si pari i përgatitjes për simbolet e Krishtlindjes, sepse një nga troparet e kishë thotë të përgatitu Betlehem, grashdi letë storiset, shpella letë pres, po vjen e vërteta, pra po vjen biri Perëndis bërë birë njeriu. Prandaj, sot në mbrëmje të krishterët, ortodoksë fillojnë në aredimin e shtëpisë tyre me simbolikat e krishtera, dhe simbolika e parë krishterë për Krishtlindjen është grashdi. Grashdi mund të improvizohet ose edhe mund të merret i gatshëm, ku paraqet në mënyrë ikonografike vendin ku lindi Krishti në shpellën e Betlehemit dhe në vendin ku kafshët pushjeshin. Aty u vendos edhe foshnja ynor, sepse nuk kishte vend tjetër në momentin kur u lind nga vigjeresha zonja Shëmari. Por kemi edhe një tjetër traditë e cila ka ardhur më vonë, zakonisht kjo erdhi në shekullin 19 u fut shumë në Evropë, pastaj ka ardhur në Shqipëri, është dhe pema. Disa i thonë pema viti 3, por nuk ka lidhje me pemën e viti 3, kjo është quhet pema e Krishtlindjes. Historiku e pemës Krishtlindjes, por ata që nuk e din, ka filluar në shekullin e 15, sepse dhe në shekullin e 15 të gjithë krishterët në gjithë botën banin grashdin si një ikon ose simbolik të Krishtlindjes. Dhe mund të themi se grashdi jep më mirë imazhin e Krishtlindjes dhe është më katekizues, më tregues. Por në shekullin e 15, në reformën protestante të Martin Lutherit, duke qenë se doktrina e tyre binte ndesh me doktrinën e kishës katolike, apostolike, ortodokse, pra ata nuk pranojnë nderimin e shenjtorve dhe ikonografin, atëherë Martin Lutheri vendosi një pemë si një simbol të Krishtlindjes. Kjo ishte simboli i pemës është shumë i vjetër, është tek popujt e lashtë që para Krishtit, sepse njerëzit mendonin se pemët kishin një fuqi ku magjike ose ku rinin Perëndit. Dhe lidhet edhe me historinë e njerëzimit, me zonafillën e historisë njerëzimit, sepse njeriu vendos në një kopës, ka për çiftin e parë Adami dhe Eva, dhe Zoti i dha një porosi njeriu, ha nga gjithë pemët e kopshit, por mos ha nga pema e të mirës dhe e të keqes. Ne dim që njeriu u mashtrua nga një angjëll dhe rënë nga djalli, dhe hëngri nga fruti i ndaluar, pra pema, e nxori jashtë parajsës njeriu, dhe njeriu filloi të ketë konsekuencat që i shohim sot, pra njeriu jeton një botë kontradiktore, njeriu si them lindet për të vdekur. Dhe kjo nuk është diçka normale, pavarësisht se ne na duket normalitet, sepse në këtë ambient lindemi, jetojmë dhe largohemi. Por përsëri Perëndia në planin e tij dëshironte që njeriu ta vendoste në parajsë, ta rikthente në gjendjen ku ishte me anë të një peme, dhe ne dimë që Krishti, biri Perëndisë, i bërë birë njeriu në natyrën e tij njerëzore, u kryqëzua në një dru, pra në dru peme. Dhe tashmë pema është kryqi dhe pema është simboli i Krishtit që quhet dhe pema e jetës. Prandaj ka një lidhje ndërmjet pemës si simbol edhe Krishtit që ne festojmë Krishtlindje, lindjen e Krishtit, pra të birit njerëz bërë birë njeriu. Prandaj u zgjodh në shekullin e 15 pema pra, si simbol për ta sjell, le të themi, këtë fest, pra për të paraprirë Krishtlindjen. Po pse u zgjodh bredhi atëherë në këtë rast? Po. Sepse ka një në shekullin e 7, Shën Bonifaci, cili shkoi të predikonte popujt gjermanik, ata besonin në fuqinë magjike të pemëve, për shembull të orrapet e mëdha, duke menduar se ishin vendet e Perëndis.
Atëherë Shën Bonifaci për t'i shliruar nga illujtaria, nga bestytnit, preu një rap të madh dhe thuhet që në rënjën e Tiranës të prerë doli një filiz e një brelli. Duke dhe thuhet që Shën Bonifaci tha brelli le të jetë një simbol i krishtlindjes. Dhe brelli mbahet një simbol jetës sepse është një dru i cili gjerbëron në dimër dhe në verë. Dimri për popujt e lashtë ose paganët shikoj si koha e vdekjes, ku nuk ka më jetë. Dhe bredhi është simboli jetës edhe brenda vdekjes, kupton? Dhe pra duke marrë këtë si simbol, atëre bredhi jep ikonen e jetës, e jetës së Perëndisë që futet midis vdekjes njerëzimit për ta ripërtërir të arthyer vdekjen në jetë. Por, pavarësisht se pema si një simbol thash nuk është e krishterë ortodoks, por është e reformës protestante, ajo bo popullore pastaj duke filluar nga popull gjermanik, pastaj u prap në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe duhet dini se pema e parë në Vatikan, është vendosur në vitin 1982, pra është vendosur shumë vonë nga Papa Gjon Pali i dytë, pastaj kjo hyri edhe në vende të tjera, edhe në vende nga i gjithë komuniteti. Po, edhe në vendet ortodokse. Por, në Shqipëri, ne kemi një kuptim të gabuar të pemës, sepse i quajmë pema e vitit 3. Nuk ka lidhje pema me vitin e ri. Pema ka lidhje me krishtlindjen, pavarësisht se viti i ri bie në këtë periudhë, ose si them në datën 31 dhjetor. Kështu pra, ky është po, pjesa, sepse ju shpjeguat shumë bukur të gjithë historikun, ishte tamam si një rëfenjë edhe tregokeni shumë bukur atë komplimenta. Megjithatë, po mendoja, si lindi pjesa e zbukurimeve të pemës, se okej u përzgjodh bredhi për të, le të themi, celebruar apo kremtuar këtë ditë të rëndësishme të paraprirjes së ringjalljes së Krishtit, por nga ana tjetër, sot ne e shohim pemën të zbukuruar, i vendosim ato, le të themi, aksesorët apo topate, elementet. Topate zjarto, po, e shumë e drejtë, jo, duhet dish, sepse në konceptin pagan, topi, gjithmonë është simboli i diellit, topi i zjarë që vendoset zakonisht. Dhe njerëzit besonin edhe të pema si një fuqi magjike, vendi kurin Perëndin, kurse të lëmshi ose topat, besonin si simboli i diellit, diellin shikonin si Zotin. Dhe kështu pra u aredua në fillim pema, dhe kështu e besonin paganët. Por, dal nga dal, pastaj filluan të merreshin disa simbolika që njerëzit i përdorin dhe më përpara në lidhje me prodhimtarin. Për shembull, ashja që është një ajo gjethja jeshile me si them me gjëmba që përdoret si aredim, dhe ajo është një simbol pagan që lidhet me dëshirat mashkullore dhe femërore për riprodhimin. Këto i kishin popull jetës. Po, këto i kishin popull gjermanik, të cilët i mbanin këto dhe i festonin edhe në periudhën e solsticit, ku fillon dita ti marri natës, sepse data 25 dhjetor, ose krishtlindja korespondon me solsticin dimëror. Dhe këta popull gjermanik i përdorin këto për të dhënë shpresën se tani do të vijë vera, do të vijë jeta. Më kupton? Do të lulëzoj për sëri jeta. Prandaj dhe në mes të dimrit, në kësaj periudhe të vdekur nga ana natyrore, vendosishin këto simbole të jetës. Tani kisha i mori këto dhe ja përshtati krishtlindjes për të na dhënë që nuk vjen jeta thjesht me natyrën, se natyra është diçka e krijuar, por vjen me atë që ka krijuar natyrën. Pra, këto simbolika na çojnë te Krishti, ai që është krijuesi dhe ai që e ripërtërin natyrën me lidhjen e tij si Perëndin njerëz. Atë kam dhe një pyetje. Sot në botë ne po shohim që qoftë pema e vitit të ri, qoftë zbukurimi e vitit të ri, e krishtlindjeve, po. Ka qoftë zbukurime të gjithë shkat. Na kam betur ne shqiptarët vitin e ri e kemi pasur. Po shohim që tani më këto zbukurime po nisin shumë më përpara, që po mendoj kur qytetet e rëndësishme nisin që në nëntor festën, ka nga ata që egzagjerojnë duke shkuar që në tetor për të mirëpritur pastaj edhe periudhën e krishtlindjeve apo dikush tjetër që feston vitin e ri. Pse ka ndodhur, le të themi, ky ndryshim i datës 6? Pse nuk po pritet më data 6 për të ndërtuar pemën e krishtlindjeve? Pyetja juaj është shumë e mirë. Dhe unë po të them se këto festa, duke qenë se kanë përmasa shumë të mëdha, janë kthyer në festa marketingu. Dhe dëshira për komercialiteti ka hyrë dal nga dalë edhe në... Pra, dëshira për fitimi bën këto biznese, që t'i vënë këto simbolika, sa më shpejt, si them, ta kapi pari atë tregun, që të rreqi klientelën, dhe... Apo turistët, po. Po, bravo. Ne si të krishterë, këtë kemi se... Po,
Krishtlindja është nga festat më të shpenzuara sot dhe është kthyer në një fest marketingu. Njerëzit thonë që festojnë Krishtlindjen, Merry Christmas, japin urimet, por Krishti nuk duket gjekundi, pra është një Krishtlindje pa Krishtin dhe neve kërkon t'ju themi njerëzve ju mu festoni çdo gjë, por nëse do të festoni Krishtlindjen e bëni me Krishtin atë. Si dhe duhet, edhe diçka tjetër. Po, edhe diçka tjetër. E nisëm me Shën Nikollën që është feston sot më 16 orë, por Shën Nikolla është bërë një personazh marketingu sot me Santa Clausin, që ose babagjyshi, babagjyshi vitit të Krishtlindjes. Është një, si them, një transformim i këtij shenjtori që nuk ka lidhje me performancën marketingu që shfaqet sot. Madje Santa Clausit i kanë dhënë dhe një grua nga krau tjetër e ka bërë thjesht shumë për marketing. Dhe kjo në një farë mënyre shkon deri në kufit të blasfemisë, sepse do dim që çdo gjë ka një origjinë dhe nëse ne themi Santa Claus ky është Shën Nikolla, por jo Shën Nikolla që i paraqitet në konceptin e Santa Clausit, po, si figurë. Dhe është një babagjysh me një barkë të madhe me një rrobë kuqe, zakonisht këto janë marrë nga popull gjermanik, të cilët besonin në zotat e tyre që shoqëroheshin nga elfët ose nga këto karroca fluturuese të gjitha. Pra, kemi sot një përzierje dhe misioni i kishës është që thotë të vërtetën, pra që duhet të ndalojmë ato që janë simbole të vërteta të Krishtlindjes, që unë përmend në fillim është grazhdi, pastaj pema hyri më vonë dhe pema bëhet e Krishtlindjes kur ka një kryq, sepse do të dish që kryqi është shenja e birit njerit e Krishtit. Një pem pa kryq ose me një yll, me ylli pendalfa që kemi parë dhe ne në komunizëm e kemi pas shumë të rëndon si simbol, është një pem me simbolin e diellit. Pra kthehemi në paganizëm, atje ku njerëzit adhuronin pemën, adhuronin edhe diellin. Dhe ylli me pendalfa nuk është kaq i thjeshtë, është një shenjë okulte, është një shenjë që tregon edhe Bafometin ose djallin ose të njeriun perëndi. Pra duhet të dim që qoftë se do vendosim disa simbolika, ti vendosim ato në kuptimin që ato kanë. Pra qoftë se bëjmë një pemë për Krishtlindje, gjithmonë mbi pemë do të vendosim një kryq. Dhe jo një yll me pesë cepa ose pendalfa, si sepse është simbol pagan dhe nuk ka lidhje fare me Krishtlindjen dhe ne po kthehemi tani në adhurimin e pemëve, adhurimin e diellit. Çdo njeri mund ta bëjë si doj, por ata që duan festojnë Krishtlindjen. Ju e thatë edhe vetë është kthyer edhe në pak komercialitet e gjithë kjo histori, në shumë nuk diskutohet. Ndërkohë ta sqarojmë edhe diçka, sepse mua më bëri përshtypje që ju thatë sot në darkë këto krishterë dhe ortodoksët vendosin pemën e Krishtlindjeve në shtëpitë e tyre dhe këto zbukurime të përkatëse. Ka njerëz, domethënë si e kam dëgjuar unë të pak, që thonë që data 6 duhet na gjej me pemën e bërë. Tani si qëndron e vërteta, ne në datën 6 duhet ta kemi pemën të bërë, apo në datën 6 duhet të nisim të bëjmë pemën, për ta sqaruar një herë e mirë këtë historinë. Pra, e drejtë, kanonikisht, se rregull i themi, aredimi me simbolikën e Krishtlindjes, me grazhdin, mos haroni, grazhdi është simbol i Krishtlindjes, si them, një simbol perfekt. Por pema ka si aksesor më vonë, por gjithmonë pemës do t'i japim një kryq që ta bëjmë simbol të Krishtlindjes dhe që na lidh me pemën e jetës, me Krishtin, me kryqin dhe diçka tjetër. Duhet fillojmë në mbrëmje të 6 dhjetorit, pra sepse mbaron e krentja e Shën Nikollës, që është si pari dhe kisha thot pregatitemi për të testuar Krishtlindjen, të stolistet grazhdi dhe shpella le të presë, po vjen i vërteti. Dhe prano, në 6 të mbrëmjes, ose në mbrëmje nuk ka rëndësi, fillohet kjo aredimi shtëpive. Por, mos të fiksohemi në këto, nuk ka rëndësi këto datat, orët, sepse kthehen pasaj në besëdni dhe njerëzit më tepër kapen nga këto gjëra se sa humbasin atë që quhet thelbi Krisht. Çfarë është Krishtlindja? Zoti na vizitoi. Pra Zoti nuk erdhi thjesht kaloi si turist në tokë, por Zoti u bë njeri, mori natyrë njerëzore si ty dhe mua me gjithë problematikën, me gjithë për mëkatet tona, që ai t'i shlyer mëkatet tona me natyrën njerëzore, me natyrën e tij njerëzore duke u kryqëzuar në kryq. Krishtlindja na çon tek Pashka, pra Krishti bën njeri që të shkojë në kryq që të vdesë në gjallë për shpëtimin e njerëzve. Dhe kjo është e rëndësishme. Në qoftë se neve thjesht vendosim aksesor, çfarë do që të bëjmë? Ta bëjmë shtëpinë shumë bukur me këto drita artificiale me simbolika që sot mund t'i gjesh shumë kollaj, por ti nuk e di çfarë është Krishtlindja, çfarë duhet bësh ti për Krishtlindjen, që ta hapësh zemrën tënde, që ta bësh zemrën tënde një shpellë ku Krishti tindet, atë e feston Krishtlindje pa Krishtin, të kanë harxhuar, ka shkuar para të kot, mundimi kot, dhe ka ikur dhe një Krishtlindje, si them është një fest komerciale, një fest e bardhë, një fest arktimi,
pas sen. Admiron, un kam kënajsin t'ju riftojnë pra këtë grishlindjeve në program, se jo të na vini edhe këtu në studio për të zbuluar pak më shumë rreth historisë që shoqëron datën 24 dhe 25 të dhjetorit të çdo viti. Ndërkohë, faleminderit që na e sqaruat ndoshta të gjithë historinë e datës 6 dhe se si e ka zana fillën pikërisht kjo datë. Ishte shumë kënajsi që dishin së bashku. Edhe për mua. Faleminderit shumë. Ju uroj një ditë mrekullueshme.